Spari ju falenderoj për këtë mundësi. Takimi bëhet në një ambient të një farmacie, ku jemi të pranishëm me drejtuesit e shoqatës kombëtare të urdhrit kombëtar të farmacistëve dhe me pacient pas shpalljes së platformës programit tonë për shëndetësinë. Shqipëria fiton shëndetësinë, e kemi quajtur, dhe kemi shpalosur një program konkret, një plan konkret pune me anë të cilit në radhë parë do të godasin problemet kryesore që e kanë futur shëndetësinë dhe shëndetin shqiptarëve në një krizë të pa precedent në këto 30 vite, si dhe poshtrojmë rrugën për një rimëkëmbje për të sjellë shëndetësinë shqiptare në tërësi dhe shërbimin ndaj pacientëve shqiptar në nivelet e rajonit dhe pastaj edhe më tej. E para me që jemi në farmaci, cilësia barnave dhe aftësia shqiptarëve për të marrë, për të blerë dhe për t'ju riumbursuar kosto e barnave si pas diagnosis. Cilësia barnave ka marrë një goditje të jashtëzakonshme gjatë tyre viteve. Tregu është hapur për mafjen e barnave, e cila sjell barna të pa certifikuara me burime origjine të dyshimt, jo në funksion të shëndetit njerëzve, po në funksion të mbushjes së xhepave të një grushti importuesish, të cilët janë ata që përfitojnë në kurrisë të shëndetit shqiptarëve. Ndaj dhe angazhimi i parë në këtë fushë është që ne do të bëjmë të gjitha ndryshimet e nevojshme ligjore, do të ushtrojmë të gjithë kontrollin e nevojshëm që barnat shqiptare të jenë të cilësisë dhe të standardeve të vendeve europiane. E dyta ka të bëjë me pacientin, sepse gjithë programimin për shëndetësinë ka në qendër pacientin. Paraja ndjek pacientin. Çfarë do të thotë kjo në rastin e barnave? Kjo do të thotë që rimbursimi i barnave do bëhet në bazë të diagnozës. Në mënyrë që asnjë pacient që ka nevojë për një barë të veçantë, për një medikament të veçantë, për një ilaç të veçantë, të mos mbetet pa e marrë këtë mjekim. Shqiptarët nga xhepi i tyre, nga taksat e tyre harxhojnë më shumë se çdo banor tjetër i rajonit për shëndetin e tyre. Dhe prap, edhe sistemi shëndetësor, edhe kujdesi shëndetësor ndaj tyre është më i dobti. Pse? Sepse qoftë në sektorin publik, qoftë në sektorin privat, kjo para nuk përdoret me eficiencë në rastin më të mirë, apo shpërdorohet dhe vidhet, abuzohet në rastin më të keq. Këto janë dy ndryshimet kryesore që do të sjell programi ynë për shëndetësinë, që do të bëjë të mundur që shqiptarët që sot paguajnë më shumë se çdo banor tjetër i Ballkanit dhe marrin shërbimin me cilësinë më dobët, spari që ullet kjo kosto, kjo barre rëndë financiare, dhe s'dytit ju rritet cilësia e shërbimit. Duke u nisur nga ajo çfarë ne përfaqësojmë, ju falenderoj që në konceptet makro të rimëkëmbjes së shëndetësisë, ju kishit në fokus, ndër të tjera, figurën e profesionistit. Kam dëgjuar nga prezantimi që figura e mjekut dhe e personelit tjetër shëndetësor do vlerësohej maksimalisht ashtu siç ai e meriton. Të njëjtën gjë kërkon dhe personeli shëndetësor që operon në sistemin farmaceutik. Por, duke qenë se është një sistem i cili operon në sektor privat kryesisht, rregullimi i bazës ligjore do ishte ajo që do të çonte në rregullimin dhe të vlerësimit profesional dhe të vlerësimit financiar të këtij profesionisti. Të tërë e kemi thënë dhe e përsërisim që në qendër të sistemit shëndetësor është pacienti. Por nuk duhet harrojmë se pacienti do vazhdoj të mbetet në qendër të sistemit në shëndetësor, nëse të tëra sistemet shëndetësore, përfshi dhe sistemin farmaceutik, do vihen në lëvizje nga profesionisti. Prandaj, është shumë e nevojshme që kjo figurë qëndrore të mos sfumohet. Bari është një produkt i pajet. Kthehet në vlerë për shëndetin e njeriut, nëse menaxhohet nga ky profesionisti shëndetësisë që është farmacisti, i cili realisht sot nuk ka vlerësimin që i takon, qoftë në aspektin etik, qoftë në aspektin moral, qoftë në promovimin që i bëhet kësaj figure, qoftë dhe në vlerësimin financiar. Kemi mbi 12 muaj afro që sistemi farmaceutik, veçanërisht ai rrjetit hapur, është përplasur me situata të pazakonta natyrale, duke filluar që me tërmetin dhe problemet që solli tërmeti dhe më pas pandemia dhe problematikat shumë të mëdha që solli ajo. Nuk u fola asnjëherë për
për domosdoshmërinë për të ruajtur këtë figurë që ndodhet pas banakut farmacisë. Dhe aktualisht ne dëgjojmë të tërë që po kërkohet nga tërë bota vaksinim i bluzave të bardha. Dhe tek ne nuk është mohuar kërkesa për të vaksinuar bluzat e bardha. Por ajo që ne jo na çudit, por na bën të mendojmë që prit farmacistët lavdërohen, por nuk vlerësohen, është fakti që ky kontingjent i bluzave të bardha, të cilët janë kontaktet drejt për drejt me të sëmurin, nuk u pa si kontingjent i cili duhej të ishte i vaksinuar. Ndaj, mendoj që duhet ketë një unifikim të politikave të trajtimit të personelit shëndetësor. Ndaj, kur bëhet fjalë për rritje të vlerësimit të personelit shëndetësor, ashtu si që janë vlerësuar mjekët, infermierët në krah të tyre, duhet jenë dhe farmacistët. Kur i përmendi, nuk do të thotë që mënyrat e vlerësimit janë njësoj dhe rrugët e zgjidhjes së vlerësimit janë të njëjta. Si e ka farmacia? Së pari, duke rregulluar legjislacionin. Përse, çfarë do çojë? Do çojë në zhdukje të monopoleve të farmacisë, të cilat koston e paguan ai farmacisti i ndershëm që është mbrapa banakut. Duhet që ligji t'i garantojë pronësinë farmacistit mbi farmacinë. Duhet të mos ketë konflikt interesi lidhur me mënyrën dhe format se si ushtrohet ky profesion. Të tëra ato që po përmend, aktualisht ne i kemi prezent si pasojë e mospërcaktimeve të sakta në legjislacionin aktual. Dy gjëra dua theksoj. Premtime keni dëgjuar, besoj, sa herë që vinë zgjedhjet, keni dëgjuar premtime. Ajo që bën diferencën është që tonat nuk janë premtime, por janë angazhime konkrete të një plani konkret të zbatushëm dhe të realizushëm. Ky plan konkret ka marrë jetë nga shqetësimet reale në terren, të cilat i kemi prekur nga vizioni dhe optika e gjithë palëve, edhe ofruesve të shërbimit, në këtë rast farmacistëve, edhe marrësve të shërbimit, pacientëve, si edhe nga aftësitë e vendit për të përballur me këtë problematikë, pa fluturuar me fantazira dhe premtime boshe, por me angazhime konkrete. Angazhimi i parë konkret është që në bashkëpunim me urdhrin e farmacistëve, në bashkëpunim me shoqatat e pacientëve, të korrigjojmë atë që kjo qeveri në këto 7 vite bëri duke shkatëruar plotësisht cilësinë dhe transparencën e medikamenteve shqiptare ose medikamenteve që ofrohen në Shqipëri. Pra duke ofruar shqiptarëve në radhë parë cilësinë dhe sigurinë e banorëve. Dhe kjo është çështje vullneti politik. Janë ndryshime ligjore të cilat do të ndodhin menjëherë pas zgjedhjeve të 25 prillit. E dyta është që këto ligje zbatohen. Se mund të kesh ligje të mira, po që nëse nuk zbatohen, prapë se prapë situata vazhdon të mbetet e njëjtë dhe kush vuan, vuan pacienti shqiptar dhe familjarët e tij. Ushtrimi i kontrollit për të zbatuar këto ligje është angazhimi tjetër që ne kemi marrë me programin ton. Me këtë kontroll dhe me këto ligje, spari do të heqim nga tregu barnat e pasigurta, pa certifikuara dhe jo efektive, dhe së dyti do të mundsojmë që çmimet në tërsi përmes luftës kundër monopoleve dhe aftësia e pacientit shqiptar për të bler atë që i duhet për diagnozën të jenë tërsisht të përballueshme. Pra pacienti të jetë në gjendje të marrë ilaçin që ka nevojë dhe që funksionon. Thelbi është jemi në një situatë sa i përket sektorit të farmacisë dhe në tërsi shëndetësisë, kolapsi dhe katastrofe. Prekosh kemi kaluar vijën e kuqe. Këtë e paguajmë me numrin e lartë të fataliteteve, vdekjeve që i nxori zbuluar dhe pandemia, por që në fakt janë të larta për çdo diagnozë krahasuar me vendet e tjera të rajonit. Këtë e nxori në pa keq menaxhimi në tërsi i sistemit, për cilin shqiptarët janë ata që paguajnë faturën me shëndetin e tyre, me jetën e tyre. Tani, me 25 prill, është dita për të vendosur. Do të vazhdojnë të fitojnë një grusht importusish, pjesë e mafjes, se ilaçeve e të humbin gjithë pacientët shqiptarë, apo do të fitojnë shqiptarët, do të fitoj Shqipëria, Shqipëria të fitoj shëndetësinë, Shqipëria të fitoj medikamentet kontrolluara të standardeve europiane, pacientët shqiptarë të fitojnë mundësinë për të marrë ilaçet sipas diagnozës, pavarësisht
prej statusit tyre ekonomik apo social. Me programin ton, fitojnë pacientët shqiptarë, fitojnë familjet e tyre, fiton Shqipëria. Me status quo, dihet qartë se kush ka fituar e kush fiton në kurrizë shëndetit shqiptarëve. Prandaj, për ne është fare e qartë, 25 prilli, sa i përket shëndetësisë dhe farmaceutikës, është një ditë ndarje midis asaj që ka ndodhur deri më sot dhe asaj që do të fillojë më një herë të zbatohet, sepse të paktën në këtë sektor nuk ka nevojë të presim me muaj e me vite, me masat konkrete të programit ton, do të ketë një ndryshim të prekshëm për çdo shqiptar. Një pacient merr mjekimin e dur dhe merr preparatin efikas dhe të dur, ai nuk të vjen më në farmaci për një periudhë kohë. Po kur paraqitet mas 2-3 ditëve dhe medikamentet që kam marrë nuk i ka dhënë efektin e dur, ose në krye të javës paraqitet prapë, do të thotë që tretimi nuk është bërë tamam, i smuri nuk ka marrë terapinë e dur dhe duhet të rikthehet prapë nga e para, duhet të marrë një tretim tjetër, diçka më efikaz, diçka më të përshtatshëm. Po, do të thënë me që e nisëm me një shpjegim kaq thjeshtë. Në këtë rast është faji juaj se i keni dhënë ilaçin e gabuar apo ilaçi që ju sjelli ju thjesht nuk funksionon. Është efikasiteti dhe, do të thënë, medikamenti nuk është në atë cilësinë e dur dhe nuk është efikas për këtë lloj diagnoze ose për këtë lloj sëmundje. Hmm. Me siguri të plot ta din të gjithë dhe kjo është qëndrim profesional që farmacistët nuk kanë as edhe një lloj përgjegjësie mbi cilësinë, sigurinë dhe efikasitetin e barnave që pacientët marrin përderisa i ruajnë në kushtet e përcaktuara nga aktet ligjore ose nën ligjore. Përkundrazi, farmacistët marrin edhe këtë kosto që siç thot kolegu, ndihen zihen ngushtë kur vjen për një faqe nuk e ka, për një faqe nuk është i tij. Përgjegjësia për cilësinë, sigurinë, efikasitetin dhe çmimet e barnave nuk është e farmacistëve, por është e institucioneve shtetërore, të cilët kanë dy mekanizma. Një mekanizëm është ai ligjor, pra hartimi i legjislacionit të duhur që të lejojë qarkullimin në Shqipëri vetëm të barnave të cilat plotësojnë standardet që tham të vendosë nga institucione farmaceutike europiane, pra përcaktimi i qartë në ligj që në Shqipëri do qarkullojnë vetëm barna që prodhohen dhe përdoren, pra është do të shtuar që prodhohen dhe përdoren në vendet e Bashkimit Evropian, SBA, Japonia, Australi, Kanada, pra vende që kanë eksperjenca shumë të mira në prodhimin e barnave e para. Dhe në momentin që ky kuadër ligjor përcaktohet kështu, pengohet automatikisht futje e qarkullimit barnave nga vende siç e tham që nuk kanë as histori, nuk kanë as industrinë, por që nuk kanë ndoshta edhe kuadrin ligjor vendas aq të fuqishëm sa që ti kontrolloj edhe institucionet aty. Këto barna dhe dyta, pra përveç aspektit rregullator që duhet të përcaktohet në këtë mënyrë, është edhe një institucion tjetër ose disa institucione, por ai që është më kryesor, që është Agjencia e Barnave dhe Pajisjeve Mjekësore, e cila e ka për detyrë me ligj që të kontrollojë, të analizoj dhe në fund fare të jap lejen që një bar të barna të qarkulloj. Unë si pacient që vuaj prej më se 14 vitesh nga problemet e diabetit, tek programi që ju keni shpalosur, tek angazhimet që ju keni pasqyruar, unë e gjej vetveten dhe ndjehem i privilegjuar, në thojza, që do të m'jepet mundësia që unë të ndjehem më mirë, më i shëndetshëm për problemin e diabetit, i cili është një problem shqetësues mbar botërore etj. Që unë jam i detyruar që ta kontrolloj nivelin e glicemisë pavarësisht nga ato masa që unë marr personale, po mua më duan edhe ato fishat e famshëm që unë të mas nivelin e glicemisë në gjak, edhe esull, edhe 2 orë pas ushqimit, mënyrë që mua ato të më orientojnë
paktën se ku jam dhe cilat masat do të marë përsëri që unë ndjehem sa më shëndetshëm dhe mos kem probleme dhe efekte anësore nga kjo sëmundje që është serioze për njeriu, që për një pensionist është vështirë për ta përballuar për çdo muaj. Kështu që unë mendoj që në programin që ju keni shpalosur, në angazhimet tuaja, do të ishte e domosdoshme, jo privileg, po e domosdoshme, jetike për të sëmurë që këto të subvencionohen nga shteti. Dhe ishte gjoja më e mirë dhe më gjë e cila nuk ka ndodhur dhe më sot dhe ne i kemi blerë në farmaci. Ne si pacient e aq më tepër si pensionist kemi ato problemet tona që lidhen me cilësin, me sigurin dhe me çmimin e barnave që morrim. Në qoftë se pikat e programit bëhen të mundshme të realizohen, ato i flenë në hatër gjithkujt. Për arsye se pacienti sot për sot, si niset për të mjeku, niset për të farmacisti me frikë. Me frikën e cilësisë të ilaçit, me frikën e cilësisë shërbimit, me frikën e çmimit, sepse nuk e përballojnë dot, shumë njerëz nuk e përballojnë dot edhe kur janë në punë, jo më pjesa e njerëzve që janë me pensionet të ndryshme e tjera. Për disa smundje të veçanta, për shembull të zemrës apo diabetit apo që mund të ashtu, për një kategori njerëzish të pa punë ose pensionist, unë mendoj që këtu duhet futet fuqishëm shteti. Të ndihmoj në këtë fushë, të ndihmoj me çmimin. Nërsa, përsa i përket cilësisë dhe sigurisë, shteti duhet ndihmoj në të gjitha. Ka përgjegjësi edhe të tjerë, ka përgjegjësi edhe mjeku që përcakton ilaçin. Deri diku edhe farmacisti mund të ndihmoj në këtë drejtim, mund të thotë që ky ilaç mos e merr, se nuk do punë fare. Sepse duke pas atë rregullsinë e përzgjedhjes së mikut e të këtij e të atij e të atij, merret një ilaç që nuk ka cilësi, nuk ka siguri edhe dje këtu, nëse ilaçi tjetër që e duan të gjithë ata që kërkojnë të gjithë, ai thotë nuk gjenet. Pse nuk gjenet? Nuk gjenet se nuk ka ardhur, sepse ka luaj çmimi, arrin çmimi. Bërbish një bisedë të afërt me farmacistët, kanë ankesat e veta dhe ata. Jo më vajhollë pacienti. Ju sot keni dy grupe, profesionistët dhe pacientët, të cilët i lidh dëshira për të realizuar shëndetin në kushtet dhe parametra optimal. Realisht të dyja palët mund të radhisin probleme pa fund, ama vullneti politik është ai që zgjidh gjithçka. Unë si profesioniste e vlerësoj kështu sepse unë shoh aktualisht problem ligjin, është vullneti politik që e rregullon. Unë shoh mosdhënien e pushtetit që i takon institucioneve të kontrollit, që është prapë vullneti politik që i realizon. Unë shoh mospërcaktimin sakt të politikave që duhen ndjekur, që prapë është vullneti politik që i realizon. Dhe nëse ky vullnet i cili nuk duhet jeti i shkëputur në asnjë moment nga profesionistët, ka për qëllim, ka për mision regulimin e këtyre problematikave, të cilat janë të regulushme, se nuk kërkohet luks, nuk kërkohet luks, po kërkohen gjëra bazike për jetesën, do kemi profesionist të knaqur, sepse do jetë një shtet që funksionon, dhe së fundmi do kemi një qytetar të mirë kuruar. Më vjen shumë mirë që e thatë në mënyrë kaq koncize. Shëndeti njerëzve është parsori, pacienti duhet të jetë, nuk është në qendër sot, por duhet të jetë në qendër të sistemit shëndetësor nga fillimi deri në fund duke përfshirë dhe shërbimin farmaceutik. Paraja duhet të ndjek pacientin. Ky është parimi ynë i parë. Dhe të gjitha vendimet që do të merren nga qeveria që do të dalë pas zgjedhjeve të 25 prillit janë vendime të vullnetit politik që korrigjojnë 8 vite dështime, premtime të pambajtura dhe lëvizje në drejtim të gabuar, të cilën shqiptarët e kanë paguar me shëndetin e tyre. Prandaj them edhe një herë, me 25 prill nuk fiton thjesht një parti politik apo një koalicion. Fiton Shqipëria, fiton shëndetësinë, fitojnë pacientët shqiptar, fitojnë profesionistët shqiptar, mjekët, infermierët, farmacistët, i gjithë personeli shëndetësor.
ndërsa ajo që kemi shpalosur, dua të nënvizoj edhe njëherë. Nuk janë premtime. Nuk do të haxhoja asnjë sekond kohës tuaj me premtime. Janë angazhime plotësisht të realizueshme. Dhe në veçanti angazhimet që diskutuam sot janë të realizueshme brenda 100 ditëve të para. Ndryshimi i kuadrit ligjor për të pamundësuar ilaçe me origjinë të dyshimt, që janë pikërisht burimi atyre problemeve që përshkruat ju, që vinë e marrin dhe nuk i bën efekt, dhe ushtrimi kontrollit rigoroz për zbatimin e këtij ligji në bashkëpunim me urdhën e farmacistëve dhe në bashkëpunim me gjithë hakat e tjera shtetërore në mënyrë që pacienti shqiptar kur të futet në cilën do farmaci nga qendra e Tiranës deri në fshatin më të largët të Shqipërisë, ilaç një tablë ta ketë garanci totale që është ilaç funksional për diagnozën dhe funksionon dhe jep rezultatin për cilin është dhënë edhe receta nga mjeku. E dyta është që asnjë pacient mos të mbetet i përjashtuar nga sistemi. Dhe për këtë arsye do të bëhet rimbursimi në bazë të diagnozës. Efekti gjithë kësaj është që do dalin të fituar pacientët shqiptar, do dalin me dinjitet, por po kështu të fituar farmacistët shqiptar dhe shëndetësia shqiptare. Pjesa tjetër ka të bëjë me çfarë do të bëjmë me ato qindra milion që nxjerrin nga xhepi, ose si taksa, ose si pagesa në dorë, ose si pagesa për sektorin privat. Dhe për këtë, plani ynë është i qartë. Paraja ndjek pacientin. Karta e pacientit do të mundësoj që pacienti të zgjedh të cili mjek familje do të shkoj, të cili specialist do të shkoj, të cili spital do të shkoj. Dhe detyra e shtetit është të siguroj që sistemi i sigurimeve shëndetësore të funksionoj dhe të marrin rimbursimin e duhur, ndërkohë që zgjedhjen e kanë ata në dorë. Dhe është ky mekanizëm vetvete që do të sjellë transparencë, do të sjellë llogaridhënie, do të sjellë cilësi të shtuar dhe shëndet të shtuar për çdo shqiptar. Ju falenderoj nga zemra. Faleminderit shumë. Faleminderit.